dia është dritë. Është dritë për atë që punon me te, pra për poseduesin e saj. Kur robi angazhohet me dije, ai njeh detyrat e fesë. I njeh obligimet e islamit, e njeh halalin, e njeh haramin, si dhe i njeh ligjet e fesë. Kështu që adhurimi i tij, ibadeti i tij ndaj Allahut azza wa xel bëhet me dije të plot. Ashtu siç duhet ta kryej muslimani. Si edhe distancimi i ti nga gjunafet, apo largimi i ti nga endaluara bëhet me dije të plot. Dërsa i padituri, ai që s'ka dituri, s'ka dije në lidhje me fenë Allahut, si do të ruhet nga mëkatet? E si do të largohet nga gjunahet? Kanë thënë të parë tanë, si do të ruhet ai njeri që nuk di se si të ruhet?